Ja po qefi qefe. Erdha, isha bje portokalli. Edhe më duket si kalon tash, e të sjella. Kalon po bukur. Shumë mirë tash. Po ku pra për mora në telefon, po s'mu përgjigjet tash se marr të telefonin. Bindaja. Mëngjesi të gjithëve. Tani po ikim drejt një beteje ligjore. Shumë do me thënë se, a jeni lot? Jo, S'jeni lot fare. Qa mendimi keni për Big Brotherin? Na pëlqeu më shumë portokallia këtë javë. Po, po, e bona dje regjistrimin. Ja të shohim si kemi dalë. Po iki. Shikohemi së shpejti.